Gjukatës kushtetuese të Shqipërisi duhet dhe një antarë për të marrë vendime. Këshilje mërimeve në drejtësi ka dërguar sot ku vendit kandidaturën e altim binajt, për një vend vakant në gjukatën kushtetuese, kryuar nga shkarkimi i shantarit Fatos Lullus. Ku vendit i është dashur të shpalë të reherë këtë vend vakant, konkretisht në dhehet 28 gush 2018, 21 gush 2019 dhe 29 shtator 2020. Dë përgjësit e para për plotësimin e vakansës dështuan pasi nuk ishte kandidat. Si ligjit për gjukatën kushtetuese, për një vend vakant duhet tre kandidat. Kusht që nuk është respektuar në rastin konkret për shkak të rrethanave emergjencës dhe mungesës së kandidatëve që plotsojnë kushtet. Me vendimin e sotëm të KED, Kuvendi ka 30 ditë kohë për të votuar binaj në të kundërt kandidati konsiderohet i miratuar. Por Kuvendi pritet të veprojë me shpejtësi duke mos e konsumuar këtë afat. Ndërkaq pas vendimit të KED ka ardhur dhe reagimi juridik i, e cila ka kërkuar që Kushtetuesia të jetë funksionale brenda datës 30 dhjetor 2020, kusht ky dhe përmbajtje për në konferencën ndërqeveritare Shqipëri-Bruksel për nisjen e negociatave. Sapo presidenca të emërojë gjyhtarin e saj, gjykata kushtetuese do të jetë funksionale. Faleminderit të gjithëve për ndërmarrjen e masave urgjente shkruan ki. Në ditën në vijim KED pritet i dërgojë kandidaturat për të renditura sipas pikëve për vendin vakant të krijuar pas shkarkimit të Besnik Muçit. Në gar për vendin e Muçit janë Sonila Betja Aleksandr Thomas dhe Jacqueline Peto. Kjo e fundit është këthyre në garë për të katërtën të nga gjukat administrative. Nëse këtë dëve për më shpeci dhe vakanca e shpalu nga presidenti mund të plëcohet brenda viti 2020. Aktualisht, gjukata kushtetuese ka 4 antarë. Që gjukata të shqyrtoj qështje në sansë plenare dhe të marrë vendime duhet të ketë 6 antarë.